Përshëndetje miq të televizionit Scan, ju dëshirojmë që të jeni mirë dhe gëzueshëm në atmosferën që keni krijuar në ambientet tuaja shtëpiake. Por dhe ne mendojmë të bëjmë gjëra të këndshme dhe të vim se jo vetëm me këshilla. Këtë herë si dinjeni kam dalë pak nga formati i modës dhe ju përshëndesim nga një studio të dekoruar kaq këndshëm me një panel vërtet fantastik. Në fakt, duket sikur kur e bëj vetë prezantimin nuk më kënaq. Dua t'ju prezantoj më një herë. Eva Gega, stiliste, kënaqësi e dashur që të kam për herë të parë në studio, duhet të thënë. Kënaqësia ime gjithashtu. Kënaqësia është e imja. Entela Cenko, me një talent të papar, me një dashuri për verën. Dhe të falenderojmë se nuk e ardhur vetëm sot gjithmonë të shoqëron një shishe verë me vete. Është dashuri apo jo? Kënaqësia ime. Dhe e treta, por jo e fundit për nga rëndësia, shumë e rëndësishme madje në panel, Florenca Reçi, si të prezantoj? Din t'i bësh të gjitha, kam përshtypjen. Po, si të duash ti, Dinjel? Të them artizane. Po. Të them je shumë aftë në kuzhin. Po. Madje je i mash televiziv në kuzhin. Faleminderit. Të them që din dhe një dhe disa zakone, apo disa tradita që në shqiptarët i trashëgojmë gjithmonë në atëndrimin e motmotave. Që si gjyshet, ja transmetoj brezit të ri, mbesave dhe një pitim. Është vërtet shumë kënaqësi t'ju kem të trejave. Mirë, unë kam thënë gjithmonë në çdo intervistë time, kryesisht në pjesën e terrenit, që gjithmonë duhet jemi sa më të lirshëm dhe unë do ta quaja këtë një bashkëbisedim të ëmbël. Si mendoni nga ta nisim? Të japim pak rëndësi pjesës së veshjes, si fillim, si duhet të vishemi, se kam përshtypjen që janë brenga të ëmbla këto. Apo jo, Eva? Sigurisht. Sepse veshja ka shumë rëndësi, edhe në brenda familjes, jo vetëm kur festojmë jashtë. Sigurisht, veshja ka rëndësi edhe në rreth tavolinës, pjesëtarët e familjes duhet vishen sepse respektojnë tavolinën, respektojnë veten e tyre, respektojnë dhe njëri tjetrin. Kështu që zonja që është, kështu që i të japim artiste. Ne jemi, ne dashur Eva, të njësësh e para, vetëm me fjalë të mira për veshjen tonë sot. Po. Si do dukemi që jemi veshur? Them se jemi ndërthur më bukur se ka i s'ka ku shkon, s'ka ku shkon. Se cila nga ne ka përdorur ngjyrat që vërtet duhet t'i përshtaten personit, jo vetëm të nisemi nga ana festive, po gjithsesi pak të kuqe, disa më shumë, disa më pak, i kemi. E tërën, për shumë, i kemi përdorur. Të kuqe si vera kuqe. Po. Jam munduar. Të la pa kute, për edhe shumë bukur. Si duhet të dishemi, e dashur Eva? E kuqja është gjithmonë gjitonet e të kuqes, da që Royal Red apo gjitonet e sa janë në ngjyra më bazike e festës, sepse i përshtatet kryqëlindjes edhe fund festës së vitit të ri. Por e zeza gjithsesi mbetet përsëri një ngjyrë shumë e përdorshme. Dhe mos të flasim më tepër pastaj për ngjyra të tjera që janë dhe me shkëlqim. Sepse festat më glamur dhe më t'japim më tepër shkëlqim sepse janë festat të tilla që do shkëlqim, ta shfaqim dhe ta ndijmë për brenda nesh. Unë jam më tepër te këto ngjyra, por dhe ngjyrat me shkëlqim, por mos të teprohen. Sepse vetë ngjyrat me shkëlqim edhe me copa të tilla, materiale të tilla, nuk duhet të ngarkohen me diçka tjetër, me aksesore tjera, sepse është vetë një aksesor. Është vetë një aksesor, pra nuk je për aksesorët e rënduar. Po. Nuk je për aksesorët e rënduar. Ndërkohë ngjyra e kuqe, ndoshta ngjyra e jeshile, e zeza, do jenë gjithmonë bazike. Me këto materiale, flas gjithmonë. Kurse me veshjet që kemi disponuar ne, apo dhe mund të përdoren, gjithmonë aksesori është, si ta themi ne, qershia që bën thyerje, ëh, bën një lloj diferencë. Sepse ne duhet të kemi një diferencë atë ditë që është kaq e bukur dhe kaq e veçantë. Kuqi janë vizatorën ditët e festave, jo vetëm thjesht për bukurinë dhe për rëndësinë që kanë festat, por e kuqja ka edhe një rol tjetër, sepse e kuqja prish syrin e keq. E kuqja, ja ku erdhëm tek zakonet. Po, zakonet. E prish syrin e keq edhe shpeshherë kur kemi gëzime të ndryshme, zakonisht on lidh një fjalë të kuqe diku që të thyej syrin. Më thënë, në festa, pa diskutim, njerëzit janë të gëzuar, janë të qeshur, janë të knaqur, kanë bollëk, kanë mirësi, kanë dashuri, dhe në momentin që ty mund të të kapi një eufori,
syrin ta prishe kuqja. Kështu që sa më ke entela dhe keni realisht të kuqe sot. Me zakone edhe të zonave, për shembull kur lind një fëmijë, dikush e ka që do të prejti florinin, po dikush e ka një gjë të kuqe, shpejt një gjë të kuqe. Kështu që është kuqe. Duhet të kalojmë tek ajo pjesa tjetër e zakoneve. Jam tërvesh po ju dëgjoj. Kam shumë dëshirë të shikoj dhe t'ju dëgjoj të treja edhe sot. Po. Lenca, cilat janë disa nga ato zakonet, në traditat që neve na kanë shoqëruar për herë si shqiptar? Për shumë, të pjesën e borgjit unë e di. Do të gjej pa tjetër me lekë. Aty e ke mendjen ti te borgji. Shiko, si do që ti shiko, si, të gjithë nuk duan që në fund të vitit, dhe viti që na vjen, të na gjej me borgje. Në më thënë është një dëshirë shpirtrore, por ndodh që të gjejmë viti tjetër me borgje dhe çuditërisht të shkon gjithë viti me borgje. E po kredia, është, si është e faktuar kjo? Është e faktuar, është e faktuar. Si bëhet në ato raste, zonja Florenca? A, si gjë nuk bëhet, vazhdo të paguash borgjin, mjafton. Vazhdo të paguash borgjin, mjafton që ti t'jesh korekt. Asgjë, mjafton të që ti t'jesh korekt. Të pak një sirikojme me pjesën e korektesat. Po, se në qovë se ti nuk je korekt, dije të jesh i sigur që borgjet nuk do të ndahen. Është e vërtet. Në qovë se je korekt, sigurisht të krijojnë mundësira dhe lehtësira që ti atë borxh ta lyesh, ta shlyesh. Ndërsa në qovë se ti si e korekt, dije se borxhet s'do të ndajnë. Mm-hmm. Dhe mos ja vë fajin askujt, vëja vetëm vetës tënde. Po një anë tjetër, mund të them po targetohemi pak të lagjemi pak nga borxhet. Po atë datën një, nuk e di për mua, por ti vaje që mos harxojmë lekë se kemi asë të zakonisht. Po kësaj si mund t'i themi? Është dhe diçka tjetër. Ti heqim ato soldat nga kuleta për para vitit ri dhe të vendosim lek të trasha. Lek të trasha? Po, lek të trasha. Kartë moneda. Jo moneda. Jo moneda. Moneda duhet i vendosim në prag të derës, për jashtë derës kryesore. A da shdo me kjo tradita? Po, unë e bëj. Unë ndaj mund gjyshen time që gjithmonë vendose një ke pjesa e tapetit jashtë tek dera. Po. Thonte, nxito të vendosh diçka poshtë tapetit. Po, unë i vendos. Po. I vendos. Është akoma? E bën akoma? Unë e bëj. Po, unë e bëj. Nuk e di brezirin. Me monedat edhe me pak sheqer të kuq. Ndërsa unë e bëj dhe me edhe unë e bëj dhe me kokra kafe të papjekur. I vendos poshtë bashkë me monedat, vendos një tapet të plot, edhe e bëj. Po them të drejtë kam funksionuar. Ka funksionuar. O, sa mirë. Do me thënë, ka funksionuar. Sepse e bëjmë e shpirë. Tani, se sa janë të vërteta, këto janë gjëra që si kanë dhënë shpjegim askush, thjesht japin një hipoteza dhe ata që meren me iluzione me gjitha këto që besojnë, kanë dhënë shpjegimet e tyre, por unë i besoj. I besoj se tek unë ka funksionuar. Dhe kur funksionon një gjë, do me thënë që e beson me shpirt. E drejt. Po, duhet besuar me shpirt. Po, edhe duhet besuar me shpirt. Unë i kam zgjidhur çdo gjë tek besimi. Unë kam përshtypjen se është ajo energjia pozitive që thes. Po, edhe besimi pra. Po, sepse nëse ne do mendojmë negativisht, sikur thithim atë energji negative dhe mendojmë që është ajo. E tërheqi magnetin. Po, kur jemi në një rrugë, po çfarë ka ndodhur ose po çfarë. Gjithmonë duhet mendosh sa kush si ka ecur rruga, a ka bërë një gjë të bukur, duhet mendojmë gjithmonë pozitivisht. Edhe fillimi i vitit kështu është mendoj. Ashtu duhet. Si themi gëzuar një vitin bar, po dhe gjërat e tjera përmbarësi. Thithim energjit pozitive dhe është gjë shumë e bukur. U them drejtën, kjo pjesa e energjis pozitive dhe e njëriut pozitiv që mendon vetëm për mirë, funksionon. Shpesher nga që kam udhëtuar gjithmonë me rrugë të gjata, gjithmonë më thonin, e pe kohën, mos u nis nesër, sepse nesër do të bjerë borë. Të jeshtë shumë ka një denë fare, unë do bëj rrugën ti me thosha, unë shumë mirë. Çuditërisht, atë ditë që unë udhëtoja, ndryshon të edhe koha. Sigurisht, e kështë... Çuditërisht, unë kisha besim të plot. Është ajo energjia pozitive. Ndërsa unë po mendoje, gjatë kohës që po të dëgjoje, dashur Lenca, sa energji pozitive do sillte një godë verë? Entela, kam vërtetën që erdhëm tek pasioni yt. Po, po, sigurisht. Po, çfarë kam zgjedhur, thua? Më thuaj. Kam zgjedhur një shishe nga e bardha, nga e kuqja. Por e bërë me katër lloj varietetesh rrushësh që them që ja kam vënë emrin gjithë secilit nga ju. Sa mirë. Ai thua që ta dim. Ai thua ta dim. Jemi dhe katër sot. Po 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 po. Është një Sangiovese, një Merlot, një Cabernet Sauvignon edhe një Kartoshja, që është ajo e anës së Maqedonisë, domethënë. Ka kemi dhe një përzierje nacionalitete. Po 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 po. Pak kam përshtypjen që në panel jemi pak të trazuar nga
se nacionaliteteve të ndryshme, po. Dhe nga qytete të ndryshme, po. Me origjinë. Po, me origjinë të ndryshme. Me origjinë kemi një vlehë zonë, po. Në panel. Ashtu si dhe ty që të kemi një vlehë të mirë të bukur. A ka vlehë që s'është i mençur dhe i bukur? Ose ja. Bukur, ose bukur. Në kohën të tjera dashur ti ke nisur të shërbesh verën e kuq. Po, më fal se ndoshta duhet ta bësh shërbimin. Edhe nga ana se na duhet, nga ana e majtë, të nanën e tyre. Dhe e disa nostalgjikam të shërbej dikush kështu, wow. Kjo po që është një dhuratë e bukur për vitin e ri. Të lëvë shumë mirë. Shumë faleminderit. Faleminderit. Do të do mbushësh dashur edhe votën tënde. Patjetër. Dhe do na shoqëroj kjo vera dhe gjatë bisedës. Nuk e di kam përshtypjen që bëhet më ngrohtë si bisedë. Tre zonja, tre, që sigurisht me në tre profesionet të ndryshme. Por unë do doja pak fokusohesh atë ke Entela, tani dhe tek pasionin që ka. Je një njohëse shumë e mirë e verës. Vera asnjëherë nuk ka munguar faktikisht në tavolinën e shqiptarit. Ajo më ai momenti që ti e nuhat, ëh, është pikë një someli. Ajroset pak, që të ndiejmë ato aroma. Hajde gëzuar një herë, nëse më erdhë. Gëzuar, gëzuar. Gëzuar, gëzuar. Se i kemi qofë një vit i bardhë, gëzuar, gëzuar. Halle të kemi dhe sa më shumë ekonomi të lartë të kemi dhe shëndet. Shumë me tinguj. Përveshin, përveshin. Përveshin. Ne kemi përveshin të gëzuar, si ato dolli shisa. Është pjesa e shisave. Syri të ashe, hunda të anuhat. Edhe veshin të dëgjoj. Shumë gjë bukur. Shumë gjë bukur. Dhe ato tingujt janë shumë të bukur. Vera është pasioni im, është një dashuri, është një qelis që jeton, dhe themi gjithmonë të hapim një shishe verë dhe të hapim me dashuri. Por gjithmonë duke qenë ajo vera ekselente që e mendon që do jetë. Aromat janë ato që neve na ndjellin, sepse për çdo gjë tek femra sidomos aromat kanë një ndjellje. E drejtë. Dhe perceptimi, perceptimi i aromave pastaj shkon edhe atë në shije. Dhe ne kur e kemi perceptuar një lloj arome që ka vera, në këtë rastin këto janë aroma dhe lulesh dhe frutash, sepse janë katër lloj varietetesh, siç jemi edhe ne të ndryshme. Po, të ndryshme. Si drita jemi. Dhe ne kur e nuhasim, do mendojmë shumë gjëra, perceptojmë shumë gjëra aroma të ndryshme, por edhe kur e shijojmë, do jemi kështu wow, do fluturojmë, do fluturojmë. Drejt. Edhe çfarë do sugjeronim për të tavolinën e asaj mbrëmjes së madhe, ku ndrohen motet, pastaj më tepër datat, më pas. Unë do ta filloja me një... Jo, jo, do ta fillojmë, sepse nata është e gjatë, edhe ne kemi atë traditën tonë... Kemi stomak të fort për të mbajtur pijen. Do bëjmë ato gatimet, sepse, sigurisht, janë visat në shtëpi, e kanë gatimet. Do bëjmë ato salatën ruse, edhe do vim përdallë shumë, me atë robdishanin e kuq. Do ta iqim pastaj. Pastaj robdishanin, sigurisht, do iqe. Do kemi pjesën e veshjes, se. Jo, kemi përpara se pastaj robdishanin, dhe do ecim në përshtëpi me një gotë verë. Patjetër. Por do të zgjidhim një verë, fillimisht një gotë verë ose një verë që është me burca që ne quajmë Prosecco, fillim me gradet alkolike më të ulta, që pastaj ndezi. Sigurisht. Sigurisht. Ta marrim gati. Ne ke ndar mendin që do desh këtë vit. Jo, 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 jo. Po jo nuk do dehem. Dhe atë që janë shanse që të dehesh tek ty. Nuk kemi shanse fare. Nuk kam shanse sepse hidratohem, ë, pi ujë. Dhe është një faktor shumë i rëndësishëm. Ja, një këshill tjetër, janë shumë të rëndësishme këto gjëra. Prandaj kam zënë këtë panel, do vim me këshillat. Hidratohem. Çfarë është e rëndësishme? Çfarë të hajmë? Çfarë të pijmë? Çfarë të veshim? Do më gatuash në një gjë të mirë për vitin e ri? Po... Në një tryezë që festash? Disa të mira, jo vetëm një disa të mira. Jo, jo, që ta filloj, që ta bëjshë paradite, për shumë duha një këshu, një gjë të letë, që të pi një gotë Prosecco, me një verë me bulza, pasaj të filloj me një të bardë, dhe nga... Me një antipast. Me një antipast. Me një antipast. Në darke të pi të kuqe dhe të vazhdoj shikon. Shiko, unë në darke do desha vetëm mish. Por ç'ti bën që duhet bëra i gjelidetit? Që është tradit. Po, është tradit. Mos na përmend gjelidetit tani, sepse jemi tek vera. Po, jo, jo. Gjelidetit meriton vëmendjen e duhur, meriton respekt gjelidetit. Po, por lutem shikoj, po ka një kombinim shumë të mirë, sepse yndyra për pije, çdo. Por yndyrat për shembull, yndyra që yndyra do alkoolin e do pak me gradet alkolike më të larta. Kështu që mund të them që ne do ta fillojmë me gradet alkolike më të ulta dhe pastaj të rritemi pak nga pak sepse dita dhe nata është shumë e gjatë, kemi edhe ditën tjetër, datën e të nesme. Se ne festat i fillojmë që në datën 24, 25 dhe fillojmë gjithë javën, pastaj gatuajmë. Ne jemi gjatë gjithë kohës, gatuaj pi diçka. Por ne më na ndodh për shembull me shoqërinë që jemi, shikoj, e ndërpreva dietën këtë javë. Edhe pastaj dëndu. Do të fillojmë në javë.
Dhe jam për ditë ta, po si ka mundësi që të vos sa kam pirë, kështu. E kam shijuar. Pse ditë i ri bjem të jetë të dashura dhe mia si punë dasmës dikur, si ka qenë që dasma niste një javë më herët, ë, edhe bash dasma. Edhe vetëm hanin. Dhe vetëm hanin. Një javë gatueshe pafund. Pafund. Pa e të gjithë mysafirët hanin dhe harronin nga një herë që në dasëm duhet bësh punë. E thoni, harrova të bëj këtë, po më ndjen duhet pa të ngrëna, do harrosh punët. Dashuria vjen nga stomaku. Dashuria. Pastaj që ke vënë kaq shumë dhe duke pirë kaq shumë, si pretendon të ndarim veshje të bukur? Eva, ja, me këtë lloj kategorisë zonjash ke të bësh që nuk e ndalin dot atë dashurinë për ushqimin, dashuria vjen nga stomaku thotën Tela. Po masa fustanit pastaj. Vjen nga stomaku, por me sasisë dhe me porcione sa më të vogla. Sa më të vogla. Pak nga gjitha, të kemi shumë elegante sot. Pak nga gjitha. Duhet të gatë. Faleminderit gjithashtu. Po, patjetër, ti je stiliste dhe të prezantosh stil, duhet të jesh elegante. Duhet të jesh elegante. Nuk duhet të jesh me dimension me të mëdha. E drejtë. Tani po morëm ndonjë kile deri në janar, nuk e di. Do përpiqemi më pas. Do përpiqemi në janar që të ishim pa merak. Rëndësi të argëtohemi të kënaqemi sa më shumë sepse gjithmonë jemi falendërues që në gjenë të plot në familje, me një shëndet të mirë, nga që sot në vetëm do qeshim, do argëtojmë, do të flasim për gjyra të bukura. Sepse është nata e fundit e vitit. Sepse njëzit janë rarisht shumë të lodur, e drejt. Ndërko, Entela, flasim dhe pak më shumë për të traditën e verës. Unë jam shumë kurioze, sepse ka familje për shumë kur preferohet pjesa e birës. Vera ka dhe një lloj klasi, kërkon një lloj kulture, kam përshtypje, nuk e di, të paktën ato mendimet e mia, si mund të zgjidhim ato mes verës kuqe, verës së bardhë, cili do të ishte dallimi, ka pjesa e shijes është në vetë dhe kjo pjesa e pjesa e shijes është ndryshme. Po është çështje shije sigurisht. Sepse unë për shembull në një natë kur jemi gjithë profesionistë ose sommelier, neve fillojmë me një verë ose me një prosecco dhe mbarojmë me një konjak. Me një konjak, do më të ndodhë, është dhe mundësia që të përzjesht të pjesën e pjeve. Po, po, por, gjithmonë, duke filluar nga gradat alkoholike më të ulta dhe më të lartë. Nuk e se ne kemi shumë atë teke në rakist, a filmë. Këtë teke në rakist, kur kjo ka qënë faktisht, të? Po, po, shiko, është një destilat që është perfekt, do më thonë dhe ne kemi tradit, po, kemi tradit, dhe nuk e eqim nga tavolina, si do që ti. Pa mërësi sa e konsumojmë, por ajo është në tavolina. Por, në mëngjesi që tonë, më thonë, edhe pjesa më e rritur, domethënë, edhe e pi një gotë në mëngjes se bën mirë për shëndetin. Domethënë ajo është edhe psikologjike, se nuk mund të themi që jo, tani se s'dua të dal nga tema, unë di njerëz që kanë shëruar ulçerën 40 ditë me një tekë rakin në mëngjes, esën. Po, ka ndodhë kjo, po do të them. Ja u prezentova Florencën, po që dishme, po lutem edhe Florencën, mos më përmend ulçera në një panel kaq të bukur, në një studio të rregulluar kaq të bukur. Do flasim për shonë plot. Çfarë vlere ka? Do të thënë të bën mirë. Në të gjithë pak evën që farë do në japit disa këshillat të tjera, sepse ne folëm vetëm për pjesën e ngjyrave. Mos me ndoj që është potove. Sepse sigurisht që veshja është artë më vete, dhe si një moderatore e një emisioni mode për vite është tashmë në Skan, më flenë shumë në shpirt. Jo vetëm moda, sigurisht dhe pjesa tjetër, dhe kam pasur mundësin të ju kem gjithmonë, të kem të ftuara, të kem pjesë të ditëve dhe të punës time, dhe jeni shumë të dashura për mua. Por Eva, pjesa e veshjes nuk ka të bëj vetëm me ngjyrën, ka të bëj dhe me kombinimet. Mund të jetë një fustan, por dikush ndoshta ka dëshirë që ndryhet e kostumi, tek një kostum glamur. Por do të kemi parasysh disa këshilla, disa rregulla, një trup i gjatë, çfarë i shkon, një trup i shkurtër, çfarë i shkon. Se veshja të kamuflon, ë, jo vërtet. Vërtet të dashura, ndonjëherë ndodh që me një veshje ne mbulojmë defektet tona. Sepse nuk askush nuk është perfekt dhe unë asnjëherë nuk synoj nga perfektia. Duhet të duam dhe të jo perfektën që në bën unik ndo njëherë. Po të dëgjoj. I duhet të treguar shumë kujdes, sepse është dita e veçantë edhe dihet që jo çdo trup është njësoj edhe në çdo trup do përshtatesh të njëjtën veshje apo të njëjtën stil. Për atë natë varet çfarë stili do përzgjedhësh ti. Sepse mund të jetë një stil shumë klasik apo mund të jetë një stil më casual që prapi përshtatet se varet se ku do shkosh ti në një orë më të vonshme. Pas orës 12 për shkak që njerëzit dalin, varet çfarë përzgjedhje ke ti për të argëtuar më pas, mund të jetë një ambient që duhet ta përshtatesh prapë me veshjen që ke bër apo mund të shkosh thjesht vizitë në përgjyshër që dhe ti të ndihesh prapë komode aty ku shkon. Dhe gjithmonë është dhe përshtati.
Veshja mund të jetë ndryshme, ashtu siç the edhe ti, mund të jetë dhe fustan që është më tipikja, më elegant, me elegancë, që ka një shik tjetër, ka një sharm tjetër që e tregon femrën apo flasim edhe për gjithë familjen, por mund të ndërthurret edhe më ndryshe, mund të shumë bukur ti mund të veshësh një pullover me printime krishtlindjes, që një gjë shumë e bukur e bardha me të kuqe. Bardha me të kuqe. Dhe ajo mund të ndërthurret me një diçka më klas nga poshtë. Ato fjongur që me ke vendosur ke fustani sot? Po, e vendosa vend diçka të vogël. Nga që na pe me të kuqe që kishim vend diçka, dhe jo, vetëm mund nuk shumë vend të zezë. Sepse është menduar momentin e fundit. është tamam dhe taj momentit të fundit. Elegancën e saj. Drejt, faleminderit. Në kohë Eva që ndojmë tek pjesa e glamurit, të duhet sa. Po, sepse kemi dhe fëmijë në shtëpi, ka familje që kanë fëmijë dhe e vendos me fëmijën se çfarë mund të përdorësh që edhe atë mos ta largosh shumë nga stili jot. Mund të veshësh një kostum përsëri që mund të jetë pantallon, shumë natyrshëm. Mund të jetë jumpsuit, mund të duket ka veshur entela sot dhe është kaq bukur, kaq elegante. Jo vetëm për nga ngjyra, por flasim gjithmonë që mund të përdorësh dhe ngjyra tjera. Un kam përshtypjen që veshja ka evoluar ndër vite. Këtë Lenca mundesh na e tregosh edhe ti, a? Nuk është se kemi pasur gjithmonë këtë lloj stili. Kam përshtypjen ime më shumë nga komodia tani. Dikur gratë dhe kanë vuajtur majtakave, kregullimi i flokëve, tek buzëkuqi që duhet ishte shumë i kuq. Ka ndryshuar veshja ndër vite, rreth festave të fundvitit. Të dëgjoj një rregull pastaj patjetër. Po, është e vërtetë që ka ndryshuar sepse njerëzit e përdorin diçka. Nga momenti që ti përdor shumë stile dhe shumë veshje të ndryshme apo çdo gjë të modës, ti do fillosh do përzgjedhësh ato që dhe ti të ndihesh mirë, apo vjen një moment dhe ti thua un gopa me këtë stil. Dhe do t'i kthem diçka e tjetër, sepse dhe taka kur është bete përditshme prapë të lodh, edhe një veshje që e rëndon ti përdit përsëri të lodh. Por ti referohemi vitit që kemi kaluar, na lodhi disi, na lodhi. Dhe detyrimisht që edhe mundohemi të përdorim dhe shumë gjyrat. Edhe shumë gjyra. Shumë gjyra. E kemi kaluar të spektrin e gjyrave. Po ti vëshëret, sepse fola dhe herën e kaluar dhe i tregova shumë rëndësinë gjyrave, dhe është e vërtet që sa më te për ngjyra të përdori njeriu, ti shkoj, natyrisht, të përdori njeriu, i duket sikur atë ngjyrë kalon për brënda shpirti dhe ndihet akoma më mirë. Sepse duam apo s'duam ne të gjithë njerëzit jemi goditur disi në shumë gjëra nga gjithë situata pandemia që kemi kaluar. E drejtë, kjo dashur pa dashur, ka sjellur komfortin, komoditetin dhe në stilin e veshjes. Na allakati pak dhe në veshje, siç na allakati dhe në gjërat e tjera të përditshme. Dhe duhet gjithmonë të japim sa më tepër rëndësi. E drejtë. Dhe prandaj stilistët i përdorin shumë gjërat si vjet. Ndërkohë, Lenca si e mban më ndër vite? I veshu gjithmonë me të fustanit kështu të kuqe, me këto filat, si ka qenë? Tani ka mundësi të them të drejtën. Më ka pëlqyer e kuqja, po mua më ka pëlqyer gjithmonë të kem fustan të gjelbërt në ditën e shpresë. Po. Më pëlqen e gjelbërta dhe jam munduar ta përdor. Pavarësisht sepse kuqja ka qenë prezente, por mua më pëlqen e gjelbërta dhe ajo gjelbërta që është kanë ngjyrën e barit. Është një ngjyrë e cila të mban me shpresë, edhe ti fantazon një vit tjetër ndryshe nga ky që kalove, edhe nëse e ke pasur mirë, gjithmonë pretendon ta kesh akoma dhe më mirë. Dhe më pëlqen edhe ngjyra e artë. Nuk mund ta heq ngjyrën e artë. Gold. Nuk mund ta heq ngjyrën e artë. Paska dy ngjyra më falë, paska dy ngjyra që përshtatet natyrës, ëh? Po. Sepse njeriu çdo gjë që ka krijuar e bazon në natyrë. Mua janë dy ngjyrat e mia të preferuara. Edhe në punën time që kam në artin e qëndisjes, meqense merrem, më pëlqen që në çdo punim timi unë të fus sikur edhe një farë të jetë art. Më pëlqen shumë ajo ngjyrë. Edhe mundohem që edhe jetës time t'i jap shkëlqimin e art, t'i jap ngjyrën e gjelbërt, sigurisht e kuqja nuk largohet, ajo do jetë aty se s'bën, mbase s'është në dimensione të mëdha, por në dimensione të më të vogla, ajo do jetë se s'bën. Pra ne janë ngjyra që ne duhet na shoqërojnë, sidomos në tavolinat festive, dhe duhet të jenë patjetër aty. Është një festiv, Lenca. Patjetër. Është një festiv që ne e gjejmë dhe e kërkojmë në këtë lloj detaje. Dhe nuk dua të lë pa përmendur të bardhën. Që është
shpirti i bardhë yni që duhet të jetë gjatë gjithë vitit. Një shpirt i bardhë sigurisht do plotësohet me këtë ngjyrë. Shumë e bukur. A ju thash? E gjithashmi. Po, po, gjithashmi. Buron. Buron shumë mirë si. Tamam. Dhe ne çfarë do preferoje për këtë ditë ose për raste festive? Do qëndroj gjithmonë tek takat? Un po, personalisht tek pjesa e festive po. Sepse të shoj gjithmonë elegante, gjithmonë je kuruar tek ato zgjedhjet që bën. E kam pak të kultivuar nga familja, nga gjyshja ime, sepse thonë të gjithmonë një femër që vesh këpuz të sheshta, duket si mashkull. E mos të them në një fjalë se më shan Dinjela, gjanë si lopçare. Unë i kam këto, do t'i them. Gjeni fjalë. Është kultur, edhe truku është kultur, edhe e kreura e flokëve është një kultur, sepse tregon atë finesën e një femre, klasin e një femre. Se po të ishim gjithë njësoj, pastaj nuk do. Dhe është personaliteti. Kisha një mikeshën time që më ftonte të gjithmonë në shtëpi dhe i thosha unë do vi nesër. A sa mirë më the. Po pse mi i thosha unë do vi unë nesër? Jo, do vesh pantoflat me tak. I thosha unë po pse? Jo, e kam porosi nga mamaja me taka dhe kur pret njerëz. Me taka dhe kur pret njerëz, sa unë them. Unë them. Jam madje shumë falenderuese ndaj stilistëve që kanë sjellur këtë modën e komoditetit. Këto kopucët që janë me këtë gomën e trash, nuk duhet të them këtu, por që realisht jam te komoditeti. Dhe kemi bërë një lloj, sepse jam për atë që nuk duhet të vuajmë shumë për të dukur bukur, ëh? Të dukemi dhe komod, po edhe të shkëlqejmë. Tani ne nisëm me veshjen. Por unë mbaj mend nga kuptimet e fëmijërisë time, petët e baklavas. Mbaj mend që është një ndjesë që histori, histori. Mbaj mend që Trueza ishte gjithmonë e mbushur me njerëz. Mbaj mend që ja nisnim këngës, edhe pse nuk kishim ndoshta një këngëtar të gjithë që dëgjuar më e bukur që ka qenë atko. Unë nuk e them pa arsye këtë. Sepse ne sot ndoshta dashur pa dashur, vuajmë për këto vogëlësira që në thelb janë shumë mallore, janë shumë të mbaja. Besoj ma ka po ti dalë. Diferenca, pa ti. Në ato kujtime tonë, ka qënë gjithmonë e familja ma, e gëzimja, i brelli, i pishës, zbukurimet e bëra vetë. Sot kemi gjithë shka, për do ka ato ditë, si i mbanë mëndë, Lensa, në kujtimet e tu ato ditë, kur bëjë baklava, të rarën duar duke bërë këtë baklava, kam për shtëpjen. Digjo, baklava të atërshme nuk kanë lidhje me baklava të sot. Nuk kanë lidhje, sepse ti mëresh me guzhin, aromë kishte baklavaja. E beson që kishte aromë ndjeshe deri jashtë, deri në një shtëpi tjetër. Edhe thonim që Florenca po bën baklavan. Domethënë e dëgjonte edhe një familje tjetër dhe thoshim Florenca po bën baklavan. Është shtypje që është dhe produkti që produkti patjetër. Dua të them që çdo gjë ishte ndryshe. Domethënë çdo gjë ishte ndryshe. Do Florenca antenën e kemi dhe kontrollore ushqimesh. Po. Ndaj është njohse shumë e mirë e produktit që në gjenes, që në A. Se shpesh herë themi, e kemi bërë kaq të rëndom këtë fjallën bio, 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 sa nga në njerëz duhet të përdorë fare, sepse themi që hëngri ushqim bio, por varë qarë hedhë që në rënjë. Sigurisht. Varë qarë hedhë që në rënjë. Shto ka minerali, që ka të oka. Këshu që janë shumë gjëra aty brënda. Më për para kanë qënë të gjitha të vërteta. Tani nuk mund të vësh të vërtet, një gjë që si e sigur që është e vërtet. Tani pyes vetën, do shta dhe ato që në ndjekin, po, në skanë, po. Sa gra mund të kenë betur që endë hollojnë me pecë edhe, okej, okay, pjesa ullimit është një gjithë tjetër, po që i thajnë petët mi qarqaf të bardhë. Po. Jam shumë kurioze. Ka, shiko. Ka, ka akoma në përzona, ndoshta pak më të thella. Ka, mami. Ka në përzona. Ja, mami e vës. Pardi e ka bërë. Digjo, edhe unë e bëra baklavan, por unë të them të drejtë nuk i thava në qarqaf, si që bënd të gjyshja ime. Gjyshja ime me maman time i thani në qarqaf në për divane, shtronim qarqaf të bardhë, edhe vinte dhe komshia të ndimonte të hapje petët, një andej dhe një këtej. Ka qënë kjo harmonia. Po, ka qënë kjo harmonia me njëri tjetër. Unë them drejtën tani i thava në furë elektrike, e vura në gratë ullët. Ka mënyra, gjithsesi. Po, ka mënyra, edhe i thava aty të them drejtën. Nuk më doli e artë, po e them, sepse harova ta ullë pak gradacionin kur më mori pak sipër, po s'ka gjë, shija ishte speciale.
Lenca, çfarë ke bërë? Më duket se ke ndjekur baklavat. Po s'ka gjë, dëgjoj, s'ka gjë se bëj tjetër, se kam problem fare. Kako, kako. Edhe për shërbetin, kako. Jo, është në kohë të gjithë vitit se baklavat tani e konsumojmë në gjithë vitin. Po, pikërisht. Po shija ishte speciale se hodhe dhe shërbeti. Shija provova, ishte speciale. E bën nga duartë tua. Pra baklavaja ka qenë gjithmonë historikisht ka qenë traditë. Traditë. Po ai ça është kusht tjetër? Shiko, për shembull, gjelideti, po shumë familje nga ëmbëlsirat nuk bënin vetëm baklavan. Unë kisha shoqe dhe mikesha që bënin shëndetlien. Ose edhe kadaifi, ka qenë një tjetër. Kadaifi më pak, ka qenë. Në shpinë time bënim dhe kadaif, edhe baklavan. Domethënë historikisht i bënim të dyja. Ndërsa kisha mikesha që më thonin unë bëra shëndetlien, njëra thoshte bëra kompekaj. Domethënë edhe këto ishin ëmbëlsira të vitit, të festave të fund vitit. Edhe i preferonin familjet. Ashtu siç bënin këto të ëmblat, bënin pastaj edhe sallaturinat, bënin edhe gatimet, kishte familje që bënin edhe peshk për vitri. Dhe sigurisht kur bënin peshk, e di Entela që duhet të pim verë të bardhë. Me kjo peshku të është pak e habitshme. Për shembull, e dini që Evën e kemi nga Saranda? Po. E kemi nga një qytet bregdetar. Jo, unë e di shumë familje që bën vitri bën peshk. Dhe duhet. Ja, ta thot Entela, që e di më mirë. Është një mit, po. Peshku të sjell shumë bereqet. Po, pra sepse ka luspa dhe thonë që kurizi peshkut është bereqet. Ka dhe një vetë shumë të mirë në organizëm. Sepse peshku ka pjesën e ushqimit të omega-3 dhe neve na bën shumë mirë në metabolizëm edhe kështu që është shumë e nevojshme për to. Domethënë shumë familje natën e vitit të ri e kanë. Ne se kemi përdorur, por kam dëgjuar miq, shoqëri të njohur plot që thonë ne bëm peshk. Nëse unë ndinj një mit tjetër, mos mendoni që jam dhe unë fare pa informacione, ose po ta jeni shumë mit, të lutem shumë. Një mit tjetër për shembull thotë që duhet të ajmë sa më shumë thjerza apo oriz apo produkte që shtohen gjatë zjerjes, është e vërtetë? Po, po. Shtohen gjatë zjerjes që të shtohen edhe të ardhurat, po të ardhurat të mira, pra shkime me shumë fara, sepse thjerza nga vetë përmbajtja ka shumë vlera ushqimore, ka hekur dhe domethënë shumë minerale të tjera, shumë e pasur edhe me proteina, me goxha vlera të tjera ushqimore. Kështu që thonë që nëse ti janë thjerza dhe ato shtohen më shumë të duket ty që kur shtohen më shumë se gjatë gjithë vitit, të duket sikur janë shtuar shumë këtë herë, se do vi viti tjetër, dhe ti e bën me dëshirë që ta kesh vitin tjetër ashtu të shtuar si thjerëza. Mirë, kjo peshku ishte vërtet interesante për shembull, sepse un jam mësuar gjithmonë atë idenë që gjeli i detit është traditë. Po, është tradit. Gjeli i pjekur në mes të tavolinës. Po, edhe tradite kanë të bërë me përsheshi. Përshesh. Me përshesh. Për shumë në Shqipëria mesme. Kresisht pjesa e jugut, unë kam përshtyme që me përshesh e ka... Po, jugu, Lora e ka shumë. E ka shumë të përdorë. E ka edhe Shqipëria mesme, po Shqipëria mesme nuk përdor kulaqe. Shqipëria mesme përdor bukën. Bukën. Përdor bukën. Përdor bukën. Ta që kemi dhe një përzirje qytete. Po, ndërsa juku e bën me presh, e me lëngun e gjelit të detit, edhe e bën me kulaç. Bën një kulaç të thjesht, pastaj e thërmon, e pjek edhe pak në furë, ndërkohë që bën preshin që e gatuan, pastaj e përzjen edhe lëngun e mishit të gjelit, edhe e bëjnë mishin e gjelit me përshesh, që i thotë. Më në hapë oreksin para koha. Po, që të temën tani? Kemi ditë. Kemi ditë. Kemi për shumë, dikush e përdorë dhe me bukë misri. Po, po, pa tjetë, shko. Ca përdorin dhe bukën, edhe mjellin e misrit, edhe mjellin e grurit me 50 me 50. Ca përdorin vetë mjell misrit, ca përdorin vetë mjell gruri. Kështu që janë mënyra të ndryshme, po preferenca, jo, tradita që kanë çdo qytet. Do kushtoj veriu, sepse nuk dua të përjashtoj, domethënë asaj dhe një lloj. Veriu si e ka traditën Lenca? Në rastin se ne kemi pjesën e përsheshit apo të kulaçit apo të bukës. Unë di që ato e bëjnë me si përsheshi, po janë kështu si dromza i thon. Po dromza. Po. Kështu e kam dëgjuar, unë s'e kam bërë ndonjëherë, them drejtën, po kështu e kam dëgjuar. Domethënë e njëjta, po ta marrësh në ide, është i njëjti veprim, i njëjti sil, shoqërohet me drithra, domethënë me bukë. Me bukë. Domethënë mielli që bëhet buka, mielli i misrit që bëhet buka, buka vet, domethënë këtu vjen vërdall gjeli detit. Kisha një pyetje për Entelën sepse e di që punon dhe ke fatin e mirë të punosh me shumë kuzhinierë. Po. Madje di dhe atë sekretin që punon ndoshta me një ndër kuzhinierët më të mirë. Po.
të ka qëlluar në për resorte, në për restorante të ndryshme dhe në verin. Do shta, do na jepi edhe ti një ide të kjo, ose të kënyra se si shërbehet ushqimi, tradita, si pas zonave? Janë të ndryshme, janë të ndryshme, po ka një të përbashkët që them, se mua nuk më përqen kjo të diferencohem, për shumë, veriu dhe jugu. Absolutisht, ne kemi të gjitha zemër, dhe kjo është arsyet se ne po i përplasim. Jo më largë se dje kam që në një zonë të veriut, edhe nëse ju nga Tirana, ju i thash, ne jemi të gjithë njësoj. Të gjithë njësoj. Jemi të gjithë njësoj. Por, me skepticizëm nga shofin në njërë, sepse kemi atë pjesën më fine, por jo që dhe ato nuk e kanë. Dhe kanë një informim shumë të mirë në pjesën e gastronomisë. Dhe unë jam surprizuar që ata kanë një evolim të gastronomisë. Jo se nuk e kanë pasur, po kanë ato rritet e tyre dhe pjesën e tyre. Tani e kanë shpalosur. E kanë shpalosur, sepse gjithmonë është luhur jugu, pjesa e jugu për pjesën e gatimit. Ato kanë bërë, dhe më thënë zonën që unë isha pjesa e Koplikut lartë, Malësia e Madhe, bërë një mish tosat deri, që ishte wow, dhe ajo kur futeshe në fur, dhe donë të gati 12 orë, ishte një ekselente, e një shie ekselente me erzat e tyre, sepse zona e tyre është mbushur plotë për plotë me erzat që janë medicinale. E ka bërë natyra, male, është siguri, është një gjë ja, fantastike, dhe i ajri që kanë ata është wow. Kështu që kanë ndryshuar dhe këtë këta, dhe këtë këta, kjo pjesa e shies të mirë. Por janë shumë të informuar për këtë guzhinën superiore që ne themi atë guzhinën e mirë që kanë këto nivellet e larta të restoranteve me yje Michelin për shembull. Sepse në Koplik për shembull po bëhet një skaronci, po bëhet një pjesë që është pa përmendur emrat, po bëhet një restorant që është një shef që ka punuar me yje Michelin në Kopenhagen. Por është në Koplik, po shumë afër, është rreth 100 kilometra. Duhet të themi që Shqipëria ne jemi bashkë të gjithë dhe ne duhet nuk duhet të bëjmë të diferencimit veriu dhe jugu. Jemi të gjithë njësoj dhe madje kemi dalë dhe kushëri nga ana. Po, po pse aq të vegjël jemi? Kilometrat janë të pakta, kështu që po sigurisht, pra, jemi në atmosferë festive dhe jemi shqiptar dhe kjo është ajo që po na duhet na bëj krenar. Ne mburemi me shumë gjëra tona, duke nisur që nga pjesa e artizanit, që përvajson lencën, nga pjesa e kuzhinës, ne kemi një kulinari fantastike që lakmohet në gjithë botën. Por ne vetëm të vishemi bukur. Ëh? Po si kemi vajza të bukura pastaj? Po, kjo është një gjë. Ajo është shumë e rëndësishme. Ajo është shumë e rëndësishme. Ndërkohë, edhe ne po flasim për pjesën e ushqimit. Ato pjesën e derit që përmendi, unë prap mendoj. Sepse unë di që ti je shumë e kujdesur tek ajo pjesa e ushqimit, por nuk e di çfarë do kishte veçantë Saranda për shembull. Si festohet kryesisht atje? Të kesh detin përpara, ato fishek zjarrit për bidet. Saranda ka një gjë të veçantë, ka si me këtu, sepse e shoh pak më ndryshe që Krishtlindja festohet më shumë. Festohet po, më shumë. Festohet më shumë. Ndoshta ajo ka ndikuar ka sepse ne kemi patur për shkak të besimit ortodoks edhe kjo. Për shkak të besimit edhe të kontakteve që kemi patur me shtetin grek. Dhe kemi marrë atë gjën edhe jemi futur në atë frym edhe e festojmë me atë dëshirë si që traditën që kemi marrë nga shteti fqinj. Sido qoftë, e kemi marrë atë traditë. Por ne përsëri qëndrojmë ke data 31. Te 31-shi, është vërtet. Domethënë, e bëjmë atë, por mendja na punon ke data 31. Jemi rritur me atë datë. Jemi rritur, ndërkohë që ndoshta më e rëndësishme, them unë për të vësuar është data 1, sepse është pikërisht dita e parë. Po, dita e parë. Kështu që po, pikërisht. Si e mendoni? Pavarësisht jemi të ngopur, apo prapë jemi të ngopur edhe çohemi vonë. Po. Por data 1 ka një rëndësi. Duhet ta mbajmë mendjen se kush do na hy. Kush në derë, ja ku do na prap. Atëherë un postoj vetë. A e ka këmbën e mbar? Po. Desi më të vjatë. Më kanë marrë në telefon në një vit, nuk e di, edhe do vi tha nesër mëgjes të aty. O po, nuk desha, të temë sinqerisht të më hynë nga i person për erë të parë. Më bëri këmë të keqë. Një të marrë një kushurirën time që e ka shpinë aty, i thashon, ka mu si të vish një qikë për diçka, ta që do, prit mi tha se si jam zgjuar nga gjumin, i thashon, ka mu si të vish të lutë, i thashon. Që mos më shkoj gjithë një tërës. Dhe me gjithmonë, me erdi, thasi shpuna aman, i thash se më ka marrë në telefon, e duar shumë, i thash, po nuk duat me hy për herë të parë në shpi. Në me thënë, është dhe kjo pretendim. Është. Dhe ndodhë. Base, edhe ndodhë, base nuk është e vërtetë, por kure beson, ke frikë. Futu me këtë gjatë, se e kam zëtuar. E kam bërë edhe këtë gjëllë. E kam bërë, sepse ajo një mikesh shumë e mirë, por me shumë probleme në familjen e saj.
të them të drejtën. Dhe nuk desha të më të më pra lidhemi tek ajo që ne jemi tek energjia, tek energjia që mundet të sjelli. Pra, ne sado që të mundemi ta mohojmë një gjë të tillë për shembull, e kemi, për shembull, ja një mit tjetër. Çfarë mund të themi për shembull Lencë në rastin se jemi të ftohur dhe lutemi që mos na gjej data 1 sërish të ftohur. Po çfarë lutemi mos na gjej të ftohur, të pim verë që të shërohemi. Hajde gëzuar. Hajde gëzuar. Do të thotë që Bela ka mbushur gotën e dytë, po jo, të tretën. Shiko, po e ka sjell vetë dhe do ta pi vetë. Jo, jo. Jo, po kaloj nga ana. Ai bëri me hilemi. Hajde gëzuar. Ju pini shumë pak, unë pëlqej që ta është orë Jo, po ne menduam mos të targjojmë ty, po për të pirë pimë na të dëgjojmë. Po ç'është hargjimi, pastaj ata takon ne. Pastaj katër veta një shishë nga një takë. Gëzuar gjithë, gëzuar. Dëshiroj vërtet që të shkoj gjithmonë kështu. Nuk mbaruam sepse kemi akoma gjëra të bukura për të diskutuar. Për shembull. Për shembull, në shumë veta natën e vitit të ri bëjnë dhe një derë të pjekur, ëh? Po. E bëjnë. E di. Dhe me kështenja. Po, bëjnë një po. Ka plot veta që e bëjnë dhe e kanë bërë në Shqipëri gjithmonë. Ëh. Kështu që merrnin një derë komplet, e piqnin, e mbushnin o me gështenja, o me bukë të thërmuar, me arra, me argja, do me thënë, janë këto mënyrat, edhe e shërbenin, ajo ju pëlqente. Ndërsa datën një, bënin gjelin e detit. Do me thënë, janë dhe këto mënyra. Po mira, i kanë shqiptarët sot mundësit që të bëjnë dhe gjelin e detit edhe derin lënca. Shiko, këtë nuk mund të përcaktojnë. Sepse ka njerëz, shiko, ka njerëz që kursejnë gjithë vitin dhe ata që s'kan. Drejt. Dhe mezi e presin këtë ditë për të gëzuar të gjithë pjesëtarët e familjes dhe i ruajnë lekët, janë shumë ekonomiqar, i ruajnë lekët që të blejnë gjelin e detit, të blejnë edhe mishin, mund të blejnë dhe peshkun, varet nga ajo që do konsumojnë. Kështu që sot njerëzit më të shfrenuar janë ata që nuk ja din vlerën kësaj gjëje. Po mirë, do të flasim për diçka tjetër që mua më flen shumë në shpirt. Po. Ti duke njohur personalisht natyrën time. Po. A nuk mendoni që festat kanë ndonjë kuptim tjetër përpos gjithasaj çfarë ne flasim? Që të pasurit atë mirësinë në shpirt. Kanë të dashurinë, atë dëshirën për t'i dhënë dorën dikujt që ndoshta edhe nuk ka po, festuar atë ditë. Po, patjetër. Në rastin se ne flasim për mitet dhe traditat në vende të tjera, por gjithmonë presupozohet të ndihmohet, po, presupozohet që ke shpirtin. Po, pse gjithmonë ka qenë edhe tashmë ndoshta në Shqipëri nuk është kjo pjesa që shpërblimi rroga e 13 ka qenë gjithmonë në dhjetor. Është ëndra e rroga e 13. Ose ka qenë kjo pjesa e pensionisteve që do të thotë tashmë me si e presin ato 5000 lekë. Ato 5000 lekë. Ato 5000 lekë për të bler ato qelin e detit. Gjithmonë është ajo pjesa e një humanizmi që mund të bëj gjithkush nga ne. Gjithkush nga ne. Gjithkush nga ne mund të bëj. Mirësia gjendet edhe në gjëra të vogla, dashurën tel. Patjetër. Ndaj do doja ta ktheja këtë bisedë tani në këtë lloj forme. Sigurisht që shqiptarët janë human, por ndoshta shpirti i festës është pikërisht ky. Të japësh, ndoshta të japësh të bën të lumtur, ëh? Nuk është gjithmonë vetëm të marrësh. Po. Sigurisht. O bëra shumë emocionale tani. Dash më tepër, jo. Apo jo, pse? Kam përshtypjen që ne vim në mesazhe shumë pozitive për ato që na ndjekin. Shikon, nëse ke njerëz që e di që nuk janë mirë, pse i ndihmon bën vetëm mirë? Të shërben ty, sigurisht i shërben për një moment, sepse shtëpia nuk mbahet me miell u ha thon, por atë për momentin ti jep një emocion shumë pozitiv atyre njerëzve ose asaj të familje. Sigurisht të shërben dhe ty për vitin që vjen, sepse ky është qëllimi, që mirësia jote të shërbejë ty. Dhe sigurisht i shërben dhe dikujt tjetër. Dhe them drejtën, unë e kam bërë gjithmonë. E bëj dhe e bëj me kënaqësi dhe e kërkoj ta bëj. Dhe kërkoj ta bëj se nuk është kulturë ndoshta kjo pjesë. Po, po. Ndihesh mirë me veten. Ndihesh mirë, po. Ndihesh bukur. Po, po, ndihesh shumë mirë. Nga momenti nuk ka rëndësi sasia apo volumi apo çfarë është ose çfarë është, ka rëndësi gesti që ti bën. Mendimi, mendimi që ke menduar për mua. Sepse e vlerëson tjetrin, e vlerëson. I e vlerë. Është gjithë kjo atmosfera, më thon klasi për një atmosferë. Është një shprehje që thotë do doja të kisha një dhjetor me drita më shumë drita të ketë shpirti se sa pema. Është një shprehje shumë e bukur kjo në fakt dhe janë ato momente që na gëzojnë, janë ato zbukurimet e qytetit, një pije nxehtë dikund, një shoqëtitje. Shikoj, natën e vitit të ri, natën e vitit të ri njeriu harrohet. Harrohet. Dhe bën mirë. Bën mirë se mund ta quajmë një detoksifikim të vetes tënde në atë moment. Edhe kështu që bën mirë, por
nuk dua ta nis që ngjes me verë, siç tha. Sepse sepse duke gatuar në vend kripës do e sheqeri, në vend sheqeri do e kripës. Ta ulta, po pak. Po pak me baklavën e dytë. Po. Të bëhet me baklavën e dytë, do vija shumë, do bëja një panel tjetër. E po. Do vija shumë, do bëja një panel të dytë, ta kishim sërish lensën dhe të vinte të më thonte sërish, Daniela, u habita dhe më duket dhe e dyta u dolj. Edhe me shumë seriozitet. Shiko, dhe mund të ndodhi, a? Sepse unë nuk dua, unë bëj 100 punë në të njëjtën kohë. Edhe kam vënë tenxheren aty, edhe shkoj ndërkohë të bëj një gjë tjetër, shkoj të vrapoj të për një gjë tjetër, veç kur më thrasin, njëri fishkëllën, ej, ke vënë tenxheren aty. Mirë, gratë shqiptare gjithmonë përmiqen nga këto gjëra. A nuk e ka lecuar pak kjo çështja e restorantit apo është më mirë të vestojmë në shtëpi apo të dalim? Për si preferoni? Janë të dyja që të dyja. Mund të jesh pas 10 vjet, varësisht jo. Mua m'pëlqen Ratia, m'pëlqen në shtëpi. Po, sepse jam lodhur. Ke gatuar gjithë ditën, më thënë. Kemi gatuar gjithë ditën, kemi bërë shumë gjëra që rrin deri në datën 3 për të konsumuar aty në tavolinë. Sigurisht do t'i mbulojmë, sepse nuk i ham dot të gjitha. Po thjesht ajo bollëkuaj. Patjetër, patjetër. Jo, e thash këtë, kot. Ju të dyja jeni në konflikt interesi. Jo, nuk e thash kot. Jo, nuk e thash. Do mbulohet, do mbulohet. E thash patjetër, patjetër duhet mbuluar. Unë mendoj se mu ndikon dhe pamundësia. Sepse ka shumë femra që janë gjatë gjithë ditës në punë. Po. Dhe nëse ti je në punë në një orar shumë të vonshëm, nuk mund të arrish dot të merresh dhe me gatimet e këto dhe ka momente që i bie si shkurt. Po. Edhe preferon një dalje jashtë. Ndryshe një vit ndryshe. Edhe familja bashkohet. Ka lezetin e saj dhe ajo. Gjithmonë kemi pasur një traditë që është familja e madhe. Dhe tani njerëzit emigrimi i ka bërë dhe i kanë ndarë. I kanë ndarë, i kanë coptuar, Dhe kështu që nuk bëhemi më gjithmonë si që kemi qenë, unë mbaj mend fëmirin që ishim të gjithë bashkë, kishim shumë bukur. Tani jemi coptuar sepse vetë jeta ka ardhur kështu. Dhe është ajo pse ta bëj në shtëpi vetëm, mund ta bëj në restorant sepse restoranti më bashkon dhe me njerëz të panjohur dhe zgjidhësh një shoqëri. Kështu të dy, po, të dy variantet janë shumë të mira, si të ndihet gjithë secili rehat. Qofse një e shijon në restorant, pse mos shkoj? Të shkoj, ta shijoj atje, të kënaqet siç dëshiron vetë. Janë dëshira personale. Mund të jesh si jam, më fal që në fund ikën dhe i lë të gjitha në tavolinë kur shkon në shtëpi. Nuk kam mend për të lar. S'ka mend për të lar. Edhe kjo është. Sepse kur je mes të tjerë atje dhe të takon ty, jo të takon ty, po ti që gatove dhe do ti mbledhësh dhe kur i gjen aty që si ka mbledhur asnjëri thua, "O bo bo, mua më ngelën." Prapë zë koka. Zonja e shtëpisë. Zonja e shtëpisë. Zonja e shtëpisë, organi i shtëpisë. Tamam. Do të ndela më përmend të që në kontani minimit. Dhe jam njësa këshilla të kjo pjesa është shumë e rëndësishme. Sepse, me... ne kemi tendenzën të përgatisim aq shumë ushqime dhe me zi arim të përfundojmë një pjatë. Ngopë të syrit, e vine. Por është shumë e rëndësishme. Kjo pjesa se si duhet kujdesemi për ushqimin për të ruajtur të nesërmen. Sepse është traditë e jona. Edhe çfarë mbetet, do vendose të edhe njerë. Si sa zonja Lenca që unë e bëj gatimin dhe e mbuloj. E mbuloj, është një nga faktorët kryesorë për pjesën ton të të ngrënit dhe të të ushqyerit dhe të shijimit, të vlerave ushqimore që unë kam gatuar. Unë jam përkujdesur gjithë ditën. Po. E kupton zonja është përkujdesur gjithë ditën që kjo pjatë të jetë me vlera ushqimore dhe e shishme dhe ta konsumojmë ditën tjetër apo jo zonja vjen. Ashtu është. Nuk duhet të kaloj 24 orën orë jashtë. Do me thënë një pjatë e gatuar, dhe ato që nuk duhet që ndërën jashtë, sigurisht do t'i fusim në frigorifer, sigurisht dhe të mbuluar, po, edhe t'i konsumojmë të nesërmen, ose një ditë tjetër. Po, si pasaj, po kur jemi të ngopur pak nga ajo ditë, si do bëjmë ne? Po, do t'i fusim frigorifer, si në ngrirje. Mund të luajmë ushqime të cilat mund të edhe t'i përpunojmë. Se ka dhe ushqime që i përpunojmë. Qëse nga ka tepruar gjeli detit, mund të bëjmë një supë. Patjetër. Mund të bëjmë qofte. Në më thonë, unë kam mirakun grave shqiptare për këtë gjë. Patjetër. Ndërkohë, e dashur Eva. Janë e drejtë. Do jemi një ditë e bashkë gjithë ato të shijojmë ushqimin. Ka më shumë një u bë më kesha. Po. Na bashkoj vit i ri. Po, ai gëzuar dhe një herë. Ndërkohë, jemi në minutat e fundit, më njoftoni nga regjia dhe faleminderit. Gëzuar, gëzuar të dashurat e mia. Kënaqësia është ime. Me shëndet edhe të na iki
ky virus që ka ardhur sa më shpejt. Ja, o kam përshtypjen që në mendjen tonë, në ato të qindën e sekundit pulson gjithmonë kjo. Të lutem ik dhe mos hajde më. Edhe në një këshill të fundit të zemër, sepse u mundova realisht që gjithë secila të kishte kohën e vet, unë dëshira më e madhe e një moderatori është të ketë një panel që funksionon këndshëm, të ndjetë ai shpirti pozitiv, ai shpirti festiv. Ju përfshit shumë me njëra tjetrën në bisedë dhe kjo më gëzoi pa ma sigurisht. Edhe në një këshill të fundit zemër, Këshilla e fundit fare, jepni dhe merrni dashuri. Nuk ka gjë më të bukur me sa të kemi mundsinë tonë. Ua, më duket se do një mesazhe tani. Antela. Dhe çka për atë që na ndihmon? U sheni shëndetshëm, pini verë të mirë dhe shëndeti, shëndeti. Do të thotë, kishte si të ndodhte ndryshe. Sa unë do t'i them atë ditë pini, hani, mos e vrisni mendjen për asgjë dhe priteni vitin që vjen me atë që do t'ju sjell. Me atë që do t'ju sjell. Jemi pikërisht në këtë atmosferë. Për mua si Dinieli ishte vërtet kënaqësi që të kisha të trejave sot. Unë e di që jeni gra në karrierë, jeni gra të zëna, keni shumë punë për të bërë dhe jemi pikërisht në mbrëmjen dhe në ato ditët e veçanta festive. Kështu që unë ju falenderoj nga zemra që gjetët kohë që erdhët dhe faleminderit që më keni kaq gjan. Faleminderit. Ta mbyllim me humor tani. Gëzuar të dashura e mia. Një vit i mbar. Ndërkohë me këtë urim përshëndetem dhe unë me ju. Qoftë një vit i mbar dhe sigurisht paqet sa më shumë harmoni, shëndet dhe dashuri në shtëpitë tuaja. Sikur thash, nuk jam e vetme, janë zonjat të mbrekullueshme që i bashkojnë të njëjtit urim. Nga një studio kaq i bukur e Skanit, ne ju përshëndesim dhe ju dëshirojmë gëzuar. Gëzuar. Gëzuar për shumë vita.